Me urdhër të SPAK, dy persona janë arrestuar nga policia për vrasjen e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia në muajin prill të vitit 2020 në Durrës. Besjan Xhixha dhe Enver Diva dyshohet se janë bashkëpunëtorë të Talo Çelës në vrasjen e bujshme. Për më tepër informacione mbi këtë dosje do të lidhemi me gazetaren Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje përsëri, si ka rënë në SPAK në gjurmët e tyre? Përshëndetje Nisida. Ishte i penduar i Klevisalla, ai që orientoi grupin e prokurorëve të SPAK që të kthenin syt nga fushkruja, aty ku dyshohej se ishin dy persona të cilët kishin patur lidhje direkte me vrasjen e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia në prill të vitit 2020 në Durrës. Klevisalla ju tha prokurorëve në dëshminë e tij të fundit se Besjan Xhixha dhe Enver Diva ishin kontaktuar më herët për të kryer vrasjen e dy vëllezërve për shkak se Besmir Haxhia ishte në konflikt të hapur me të shumë kërkuarit Talo Çela dhe Nuredin Dumani për sa i përket parave të grabitura në aeroportin e Rinasit. Pas kësaj dëshmie në sekret të plot, prokurorët e SPAK, Doloreza Musabëlliu dhe Altin Dumani, vunë në përgjim personat e dyshuar, Xhixhën dhe Divën dhe gjithashtu kontrolluan me mënyrat e tyre dhe teknikat e sofistikuara të hetimit, të gjitha ambientet ku ata kishin frekuentuar, kontakte që ata kishin patur si dhe përgjuan, të gjitha lidhjet e tyre familjare dhe shoqërore. Dhe arritën në konkluzionin se të dy personat nga fushkruja ishin kontaktuar si pas tyre nga Nuredin Dumani dhe Talo Çela që kundrejt pagesës duhet të ekzekutonin dy vëllezrit, por ata nuk e kishin kryer këtë krim. Pra Klodi, pikërisht roli i dy të arrestuarve, cili është? Për ta sqaruar, në dosjen e prokurorisë së posaçme thuhet se Xhixha dhe Diva kishin marrë përsipër të kryenin vrasje dhe për disa ditë me radhë ata kishin vëzhguar të gjitha lëvizjet e vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhia. Duhet pasur parasysh që në prill të 2020-s Shqipëria ishte në karantinë për shkak të COVID-19. Dhe atyre u ishte dashur një kohë gjatë për të mësuar të gjitha lëvizjet edhe për shkak të masave ndaluese të miratuara nga Komiteti Teknik i Ekspertëve. Për këtë arsye, ata pasi kishin siguruar të gjitha kushtet për të kryer vrasje, në momentin e fundit ata nuk vepruan për shkak se Enveri, pra njëri prej dy të dyshuarve, tashmë në akuzë zyrtare nga SPAK, nuk arriti dot të shkonte në vendin e ngjarjes, pra ku ishte vendosur të kryhej krimi, sepse ai u konfirmua pozitiv me COVID-19. Për këtë arsye, thotë i penduari, ato patën debate të forta me Nuredin Dumanin, njeriu i cili i kishte kontaktuar direkt për të kryer vrasjen, dhe në pamundësi që ata të dilin nga karantina dhe të kryenin këtë krim, vetë Nuredin Dumani në bashkëpunim me Talo Çelën dhe me Altin Docin, si dhe Klevis Allën, i cili tashmë mban statusin e të penduarit të drejtësisë, zbritën në terren dhe ekzekutuan vëllezrit Besmir e Viktor Haxhia. Më herët, Talo Çela akuzohet zyrtarisht nga SPAK se kishte ekzekutuar edhe miqtë e dy vëllezërve, Dorian Shkozën dhe Angelo Avdin. Me Dorianin, si pas të penduarit, ai kishte konflikte gjithashtu për parat e vjedhura në aeroportin e Rinasit. Në çfarë faze janë tani hetimet e SPAK, Klodi? Ditën e djeshme, News 24 ka raportuar se prokuroria e posaçme ka finalizuar hetimet për këtë dosje dhe kanë ngritur akuzë zyrtare për Talo Çelën, Nuredin Dumanin, të cilët janë në kërkim dhe ua ka komunikuar këto akuza avokatëve të tyre të zgjedhur nga prokuroria ndaj tyre, por edhe Altin Doci, që është komunikuar akuza në qeli, rëndoi ndyshimet për vrasje për shkak të cilësive të veçanta të viktimave ndaj dy ose më shumë persona, grup të strukturuar kriminal dhe armbajtje e palejë. Në akuzë është edhe i penduari Klevisalla. Duhet theksuar se ditën e djeshme SPAK, ndërkohë që ishte duke përgatitur dosjen për ta dërguar në gjykatë, kërkoi në fakt edhe masat e sigurisë arrest me burg për dy personat, pra të sapo arrestuar Diva dhe Xhixha, të cilët akuzohen zyrtarisht për krim të kushteve për të kryer vrasje të kryer në bashkëpunim. Edhe dy personat e sapo arrestuar nga fushkruja do t'i dorëzohen gjykatës dhe pritet që brenda afatit 10 ditor gjykata e posaçme të marrë në shqyrtim, pra nga gjykatësi paraprak, dhe të vendosë nëse akuzat janë të finalizuar konform ligjit apo dhe të vendosë për dërgimin e saj për gjykim në themel. Duhet theksuar se krahas këtyre akuzave, pra për vrasjen e dy vëllezërve Haxhia dhe miqve të tyre Dorian Shkoza dhe Angelo Avdia, mbi Talo Çelën i shumë kërkuar rëndon edhe akuza e vrasjes së mbetur në tentativë ndaj një biznesmeni në qarkun e Beratit. Por kjo akuzë nuk rëndon ndaj të dyshuarve të tjerë të grupit të strukturuar kriminal. Klodi, në mënyrë të përmbledhur, cila është dëshmia e të penduarit Klevisalla?
Është një dëshmi mjaft interesant ajo që Klevisalla ka dhënë fillimisht përpara prokurorëve në Durrës, ku edhe u identifikuan autorët e dyshuar të vrasjes së vëllezërve Haxhia dhe dy miqve të tyre në mars të 2020-s. Duhet theksuar se ai fillimisht të pretendoi se ishte Taloqela ai që i kishte premtuar para, por më pas në disa dëshmi të mëvonshme ai ka sqaruar si më poshtë që punon si motorist gjenerik në një servis në zonën e Durrësit dhe aty grupi kriminal i drejtuar nga Taloqela dhe Nureddin Dumani dërgonin aty automjete të ndryshme, të cilat i vidhnin në zonat të ndryshme të Shqipërisë, i dërgonin për riparim makina, të cilat përdoreshin më pas në ngjarje të ndryshme. Ai thotë se është Nureddin Dumani ai që e kontaktoi dhe i dërgoi foton e Besmir Haxhis dhe i tha se do të bashkëpunonin për ta vrarë atë. Klevisalla shpjegon se me Nureddin Dumanin kanë përritur në zonën e Astirit në kryeqytet, ku kanë bler makinën Toyota Avensis, e cila u përdor në ngjarje, pasi ai ka bërë modifikimet e nevojshme në servisin e tij, u ka dërguar këtë automjet Taloqelës Nureddin Dumanit, por edhe Altin Docit në tunelin e Shnavlashit. Ai thotë se nuk donte të ishte pjesë e vrasjes, por se u kërcënua nga Taloqela, i cili i kishte premtuar shumën prej 10.000 eurosh që të kishte rolin e shoferit në këtë ngjarje. Ai shpjegon edhe se Taloqela ishte i maskuar me një mask silikoni si fityrë njeriu, njësoj si maska që dikur përdori Admir Murataj gjatë megagrabitjes në Rinas. Admir Murataj duhet theksuar që u vra gjatë shkëmbimit të zjarrit me policinë pas kësaj ngjarje, ndërkohë që Taloqela ju shpëtoi prangave. Ndërkohë që Nureddin Dumani, sipas të penduarit Klevisalla, mbante të veshur një gjup me mbishkrimin operacioni Forca e Ligjit, si dhe një mask si ato që mbante, që mban Forca Elite Renea. Duhet theksuar se ai thot më pas që mbritën tek tregu i makinave, ku ai nxori në prit Besmir Haxhin, të cilin e kishte telefonuar duke i thënë se duhet të takoheshin për t'i kthyer një borxh që ja kishte, dhe Besmir Haxhia ja kërkonte atij her pas here. Në momentin që un pash automjetin e Besmir Haxhis, thot i penduari, e kam parakaluar atë dhe më pas kam ndaluar që ai të ulte shpejtësi. Në atë moment Taloqela dhe Nureddin Dumani qelluan me breshëri, më pas ata zbritën nga automjeti dhe qelluan edhe 10 plumba të tjerë me qëllim për ta lënë të vdekur atë. Por më pas, thot i penduar Jalla, ne kuptuam që në makinë me Besmir Haxhin ishte edhe një person tjetër i cili për fat keq rezultoi të ishte i vëllai Viktori, i cili nga të gjitha hetimet nuk rezulton të ketë patur lidhje me grupin kriminal. Ndërkohë, sa i përket motivit të vrasjes, ai thot se grupi i Taloqelës Nureddin Dumanit, Altin Docit u përqa për shkak të debateve të forta që ato patën mes tyre për parat e grabitura në Rinas. Dëshmit e Klevisallës janë të gjata dhe mjaft tronditse sa i përket mënyrës se si kanë vepruar, por ajo që duhet theksuar me shqetësim është fakti se pavarësisht operacioneve të shumta policore për kapjen e Taloqelës dhe Nureddin Dumanit, deri më tani këto operacione nuk kanë dhënë rezultat dhe dy persona të cilët kanë kryer vrasje, por edhe kanë urdhëruar vrasje me pagesë, sot janë të lirë dhe potencialisht të rrezikshëm për shoqërinë shqiptare. Faleminderit Klodi për informacionin që përcolle. Faleminderit juve.